Pasi ka vendosur 50 gjoba vendorëve për shkak të ndotjes, Ministria e Mjedisit I rikthehet edhe një herë aksionit për pastrimin e territorit. Këtë herë në qendër të inspektimeve do të jenë vende turistike, kryesisht ato bregdetare. Ilir Bala, kryeinspektor në Ministrinë e Mjedisit, thotë se duke zbatuar ligjin këto aksione do të vazhdojnë, ndërsa ardhja e sezonit turistik kërkon një vëmendje të lartë, aq më tepër shumë punë për të mirëpritur turistët. Tjetër që vazhdojmë, aq më tepër që jemi në fillim të përgatitjeve për sezonin e ri turistik dhe basa do të jenë akoma më shtrënguese dhe për ato drejtues të njësive vendore, të cilët nuk zbatojnë detyrat e lëna nga Inspektorati I Mjedisit në lidhje me pastrimin e territorit të tyre për mbetjet urbane, do të merren edhe me masa, do të marrim dhe masa të mëtejshme deri në kërkesa për moszbatim të detyrës nga ana këtyre drejtuesve, referuar dhe ligjet të funksionimit të pushtetit vendor për shkarkimin e tyre. Pavarësisht se kryetarët e komunave dhe ata të bashkisë kanë kundërshtuar gjobat e vendosura, kryeinspektori thotë se penalitetet do të vazhdojnë dhe shumat do të paguhen në rast se konstatohen shkelje. Këto gjoba do të respektojnë atë kohën e ankimimeve nga kryetarët e komunave, nga drejtuesit e njësive vendore, dhe do të shkojnë të gjitha në gjykat për nxjerrjen e urdhrave të ekzekutimit. E më mbas, përmbarimi do të zbatoj këto urdhra ekzekutimi për vjeljen e këtyre gjobave, të cilat janë vendosur në mënyrë të drejtë për drejtë në emër individual të kryetarëve të njësive vendore. Më herët autoritetet e Mjedisit kanë vendosur gjoba për bashki dhe komuna të ndryshme në vend. 15 gjoba u vendosën bashkive nga Veriu në jug për mosbatimin e ligjit për menaxhimin e integruar të mbetjeve, ndërsa pjesa tjetër janë komuna. Gjobat variojnë nga 500 deri në 1 milion lekë, por ekspertët e Mjedisit thonë se penalitetet do të ketë edhe në vazhdimsi të këtij viti, në rast se vendorët nuk do të respektojnë ligjin.